Shoqata Gjermane e Industrisë dhe Tregtisë në Shqipëri, DIHA, e themeluar vetëm pak ditë më parë, ka marrë bekimin e zyrtarëve shqiptar dhe atyre të huaj. Në një ceremoni kushtuar këtij aktiviteti, ambasadori gjerman në Tiranë priti kryeministrin Berisha, ministrin e ekonomisë Gens Rulli, si dhe profesues të lartë të biznesit gjerman që operojnë në Shqipëri. Gjatë këtyre viteve, Republika Federale Gjermane i ka dhënë Shqipërisë një ndihmë në dhjetra, në mos qindra projekte konkrete të cilat kanë ndryshuar në mënyrë pozitive dhe cilësore jetën e shqiptarëve. Shqipëria, ky vend i vogël, është e gatshme dhe aftë të pres investimet më të mëdha të korporatave gjermane dhe të shtrojë këto investime në një histori të vërtet suksesi. Aq sa është i vogël gjeografikisht ky vend, po aq i madh është në potencialet e saj për investime, në turizëm, në energji, në minjera. Nga viti 2007 në vitin 2008, importet dhe eksportet midis dy vendeve tona janë rritur paraafërsisht me 30%. Ich nenne die Deutsch-Albanische Wirtschaftsvereinigung in Berlin. Por pse po bëhet Shqipëria më tërheqëse? Kjo ka të bëjë në radhë të parë me përmirësimin e kushteve të investimit dhe tregtisë, po motivohet para së gjithash me faktin që në Gjermani tani më po bëhet gjithnjë e më e ditur që ne jemi partner në NATO dhe që në pak vite Shqipëria do të jetë edhe partneri ynë brenda Bashkimit Evropian. Që në vitin 1988, Gjermania e ka mbështetur Shqipërinë me më shumë se 800 milion euro, gjë që është gjithashtu një mbështetje e vendit tuaj në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Vitin e shkuar e kemi më shumë se dyfishuar mbështetjen tonë, me një vlerë prej mbi 90 milion eurosh për një periudhë dyvjeçare. Gjermania vazhdon të jetë po aq aktive edhe me gjithë krizën financiare në rrisin mbështetjen tonë për Shqipërinë. Por bashkëpunimi mes dy vendeve nuk do të konsistojë vetëm në fushën teknike dhe financiare, por edhe në atë arsimore. Ambasadori gjerman premtoi se qeveria e Gjermanisë do të investojë edhe në fushën e arsimit, duke rritur numrin e bursave për studentët shqiptar në 90 bursa.